Kompanitë e preferuara të Ramës marrin tendera edhe në javën e ferrit të koronavirus. Ndërsa shqiptarët janë vendosur në karantinë për të bërë ballë COVID-19-s, kur bizneset kanë mbyllur dyert dhe po luftojnë ndaj koronavirus, Edi Rama dhe Rion Veliaj kanë vazhduar të tenderojnë projektet për betonimin e Tiranës. Pjesa e parkut të liçenit, ku aktualisht ndodhet godina e gardës së Shqipërisë, është shpallur si tender i hapur në garën e bashkisë të publikuar këto ditë karantinimi. Sipas të dhënave të publikuara, Bashkia Tiranë ka hapur tenderin për ndërtim të garda në mushkinë e vetme të qytetit Tiranës. Të dhënat tregojnë se Bashkia Tiranës po tenderon këtë projekt me një vlerë plot 1.8 milion euro, duke shtyrë edhe ditën aplikimi deri në 27 mars 2020. Ndërsa qytetarët janë vendosur në karantinim dhe në ankthin për të shpëtuar nga koronavirusi, virusi i betonimit vazhdon të kafshoj shqiptarët dhe veçanërisht Tiranën. Bashkia Tiranë vazhdon të ketë prioritet pagesat për klientët e saj, duke paguar plot 700.000 euro për kompaninë offshore të inceneratorit. Pak ditë më parë, edhe kompania tjetër e inceneratorëve të Elbasanit, zotruar nga Klodian Zoto, Alptek Energy, ka marrë në 12 mars 2020 nga buxheti i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë dy këste me vlerë totale 800.000 euro. Por inceneratorët nuk janë të vetmit, ata që kanë përfituar në këto kohë karantinimi. Buletini tenderave dhe koncesioneve është i pasur. Kompania Fusha SHPK e përfshirë në ndërtimin e kullave, aty ku sot ndodhet Teatri Kombëtar, ka marrë në 12 mars 2020 173.000 euro nga taksat e shqiptarve. Kompania e policisë private Sander Leshajt, Illyrian Guard, ka shpenzuar nga buxheti i shtetit 62.000 euro. Kompania Salilari SHPK ka përfituar në mars 2020 plot 218.000 euro, duke qenë oferte vetme. Njësoj, ashtu si ka përfituar edhe 16.000 euro të tjera, miku i afërt i Ramës, Alban Eftimi, edhe një tender tjetër ky, me 418.000 euro të paguara në mars 2020. E këtu përfshim edhe 6.000 euro fond të kaluara për kompaninë e Ilir Beqës, brenda datës 17 mars 2020. Në një kohë, kur bota po ushtron presion dhe po çliron shuma të mëdha në ndihmë të ekonomisë, Edi Rama u hedh paratë shqiptarëve të karantinuar miqve të tij. Në total, vlerat e hetuara deri më tani kapin shumën e 51.5 milion eurove dhe që po ushkojnë ose kompanive që kanë pasur një ofertë të vetme apo miqve të qeverisë. Është jetike që këto shuma të ishin alokuar për një rishikim buxheti në ndihmë familjeve që janë në kushte ekstreme varfërie dhe për një frymarrje të domosdoshme për ekonominë. Por duket se zëri tyre bie në veshin e shurrit të një Edi Rame, i cili mes halleve të njerëzve dhe xhepave të tij dhe xhepave të miqve të tij ka zgjedhur edhe në kohë pandemie të vjedh dhe të shpërdoroj paratë e shqiptarëve. Faleminderit.